Ti marrësh 430 milion euro. Përmes një antarit bandës Lushnjës, se kemi harruar ta themi, Mirel Mërtiri ka qenë antari bandës Aldo Bares. Ai që thoshte atje në kuvend që nuk e kam takuar, sipas raportimeve të vetë ministrave të tij, është ulur me të në kryeministri, ka darkuar me të në kryeministri, e ka shpallur gjeni para ministrave të tij, Mirel Mërtirin. Antarin e bandës Lushnjës. Kështu deklaroi këtë të njëjtë Lulzim Basha në një prononcim për gazetarët jashtëambienteve të parlamentit. Ai shtoi se Edi Rama ka gënyer me deklaratat e tij publike se nuk e njeh Mirel Mërtirin, i cilësuar si biznesmenin e hije inceneratorëve. Sepse Edi Rama e di fare mirë që nëse drejtësia e merr këtë punë kolosale të Komisionit Tabaku dhe e kthen në një ndjekje shembullore penale, kjo do të shemb nga themelet grehinën e korrupsionit 30 vjeçar shqiptar.